Nuk më ka çuar akoma me pushime, më nuk e di se marr vesh ça njeriu që është. Po, po pra. Ku je o zemër? Ah, lërë se erdhi. Ha, zemër ça bën, si je? Ka ardhur momenti për pushim. Ah, se jam ku? Ku do ikim bëj valixhe gati? Po. Zemër jam gati, ku shkoi ky mra? S'më ndihmoi as për valixhen, o zemër. Zemër jam gati. Hajde. Këto janë pushimet tona? Ku të mora valixhen unë? Se çfarë deshe? Ku të bëra kaq e bukur? Ua. O. Ja, sa. Po Ulu. Po. Gjysma të keqes. Gjysma të keqes ke produktet e jona. Po Gju, gju. Po çka kry, çka kry, jam kry sa truta, janë pushime këto? Pse çka ka? Shiko sa bukur. Të marrsha surratin, pak më ke marrë produkte të hajrit. Produkte që i përdor gjithmonë, lyj çik shpejt. Hec. O, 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 idiot se më vrave! Në pushime nuk më çon, edhe për të më rraf në rreth. Çoko, çoko dhe kakao, ç'do bëhem çokollatë tani? E seralia. Ço, drejt luju, ço! Na, hapo, hapo. Të të lyj çikun? Ama, të paktën të paktën zemër, më pëlqen që po i bëjmë pushimet në shtëpi se s'dua të të shikojnë të tjerat. Hajde tash na lyu vet, më na çaj veshët. Lyem dhe i çik për vete tash.